Qumë Sali, Isako Komani, banus në Hardhisht, njësi administrative gjepale. Më shka që e bëjtë e denëncim për dëmtimet e tërmetit, se në kohën kur ra tërmeti, erdhën disa komisione. Vetëm erdhë ditën e tha, oh, ka në makese kjo, dhe. Por fakti që është, shifët, të pak të kishin dhonë i 2 milion lek, ose 5 milion lek për të bërë i parimi, nuk themi që ta shemi. Pra kanë ardhë nga bashkia, kanë bërë verifikimin? Po erdhën në të... Dhe qëfar thonë që s'ke dhe... si dëmë, thonë? Ska, thonë, kjo është, mund t'jenë tjera dhe më shifët. Normalisht, thonë. Edhe dhëmë tjera dhe më tonë, ka ratë avoni i komqet, që është prish. Pra bashkia po ndërhyjt ato shpi që ka më pak dëmë se kjo. Po, si që shofim, si që shofim e qëmë do vepru. Dhe ndërko këtu, ju ka bërgjës... Jo, tu s'ka absolutisht asë jëllë njime, nuk kërko gjithë vita shemin. Pa, hajtë shive, a 2 milion legi të kona, 3 milion, që të riparuj. Në qofë se është për të riparuj, që ose për të shemin, për të shemin. Se nuk jenë vetë mund, se mund t'jene edhe shumë tjerë. Mund t'jene edhe shumë tjerë. Që se kënë morë vlesimin.